një port i Italisë dhe nga 2 porte të Turqisë. Dhe normalisht, në këtë aspekt, Izraeli është duke munduar të bëjë presione që Turqia të ndalojë këto flotile të nisen nga portet e Turqisë, në mënyrë që është duke përdorur në këtë moment edhe presion diplomatik, edhe presion politik, që Turqia të marrë një veprim të ndalojë në aspektin se lufta u ndal, pra derisa të merren vesh. Në momentin që këto do të lejohen, atëherë kemi të qartë që Turqia dhe Izraeli kanë arritur një marrëveshje të fshehtë mbi këtë gjë. Ndërkohë, Marco Rubio dhe Hakan Fidan, le të themi 2 ministrat e jashtëm të njëri ishte dhe të bashkuara tjetri i Turqisë, po diskutojnë dhe janë vazhdimisht në diskutim për le të themi për të gjitha çështjet që lidhen me lidhjen e mesme, duke filluar nga Gaza, duke përfunduar tek le të themi projekti bërthamor i Iranit. Si e vlerëson këtë Dritan? Unë nuk mendoj që këta janë duke biseduar për të parë se kjo është biseda kryesore për ta që është problemi më i madh i turqëve që Hakan Fidan e ka deklaruar pothuajse çdo javë në këto 3 javët e fundit, në ato Twitterat e tij, pra në këto që shkruan dhe X-it, çfarë quhen ato. Sekondin. Problemi më i madh është mbështetja që Shtetet Bashkuara të Amerikës po japin ndërtimit të një gallësjellsi dhe një kabli energjie që shkon nga Izraeli në Kipër, nga Kipër në Greqi dhe nga Greqia në Itali dhe në Francë. Pra është një lidhje ekonomike që po bëhet Greqi, Kipro, Izrael. Kjo treshja dhe në këtë aspekt Turqia ka dalë jashtë kësaj loje. Dhe kjo quhet treshja e mesdheut. Dhe kjo ka mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kjo ka mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, e gjitha ky projekt i cili e lidh Izraelin me Evropën, në aspektin e bën Izraelin partner strategjik të Evropës në aspektin ekonomik, sepse tashmë Evropa ka nevojë për gaz dhe ky gazi nuk e merr më gazin e lirë nga Rusia dhe ky gazi që do të merret që do vjen nga Izraeli është i parashikuar gazi që vjen nga India, pra vjen nga India në Arabinë Saudite, në Katar dhe do të vijë në Izrael. Pra lidhet me këtë tubacionin. Dhe ky gazsjellës i Indisë këtë është gazsjellës financuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe nuk kalon nëpërmjet Turqisë, por do të kalojë Izrael, Kipro, Greqi. Pra kjo është dhe kjo e nxjerr Turqinë jashtë loje në këtë aspekt. Plus, po shtrohet ka nisur edhe një projekt i cili diku të rreth $60 miliardë i financuar nga Bashkimi Evropian për të lidhur me kabull energjie elektrike Izraelin dhe Bashkimin Evropian, në mënyrë që Izraeli të mos mbetet i varur për energji elektrike. Dhe në këtë moment të dyja palët bëhen partner strategjik të njëra tjetrës. Dhe kjo e nxjerr Turqinë jashtë loje dhe problemi i Turqisë më i madh është kjo dhe jo çdo gjë të tjera gjëra nuk kanë rëndësi. Pra ndërprerja e këtij projekti dhe futja e Turqisë në këtë projekt, sepse e nxjerr jashtë mesdheut. Më shumë e solla Dritan për faktin që nëse Turqia, se këto janë përfaqësuesit e palëve reciproke, e Trump dhe Erdogan, vazhdon të mbikëqyr dhe të jetë, le të themi, nuk ka ende të paktën asnjë deklaratë për sa i përket mundësisë së prishjes së paktit që u arrit midis Hamasit dhe Izraelit, ajo foto tjetër e regjia që nxorrëm, që lidhet me faktin që vendet e gjirit të Emirateve të Bashkuara po japin alarmin që kjo paqe është shumë e brish dhe ka mundësi shumë shpejt që të prishet. Regjia, ajo që patëm në fillim, kjo duhet jetë. Është gati, është drejt kolapsit. Këtë thot Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara. Arabia Saudite nuk ishte pjesë e këtij plani. Dhe për këtë arsye dhe ndonjë jashtëm, nuk është një plan i cili, pra nuk është një plan paqe, kemi thënë disa herë, dhe nuk është një plan afatgjatë dhe një plan i qëndrueshëm. Nuk është një plan i qëndrueshëm sepse nuk janë marrë parasysh kërkesat kryesore të palëve ndërluftuese. Pra ky është gjithë problemi. Pra nuk është diskutuar rrënja e problemit. Është marrë me pasojën, por askush nuk ka diskutuar rrënjën. Dhe Arabia Saudite qëndroi jashtë, Arabia Saudite nuk mori pjesë as në Egjipt nuk ishte. Pra nuk ishte prezant. Jo, nuk ishte prezant. Katari, po, nuk ishte prezant, qëndroi fare jashtë. Prandaj ata e shohin dhe realisht është një marrëveshje e cila nuk do mund të realizohet. Arsyeja që japin Dritan është për faktin që Hamas nuk po çarmatoset. Nuk është vetëm Hamasi, që do të kemi parasysh, ne themi Hamasi, por çfarë kemi këtu, pastaj është tjetër gjë. Edhe të tjerë, themi ne aktualisht përfshim vetëm Hamasin, por do të kemi parasysh që janë 4 grupe të armatosura që kanë luftuar gjatë gjithë të 2 viteve në Gaza. Është Xhihadi Islamik, është Fronti Popullor për Çlirimën e Palestinës
është Hamasi, është edhe një organizatë tjetër, të cilat kanë luftuar dhe ato organizata të treja ato kanë dalë me deklarata secila sipas që kanë thënë që ne nuk i dorëzojmë armat. Pra, Hamasi mund t'i dorëzojë, por edhe në rast se i dorëzon Hamasi armat nuk ka një ndryshim. Këta pjesëtar të Hamasit, të cilët Hamasi mund të bëjë të lojnë. Pra, problemi është i tillë. Hamasi thotë, "Ok, unë do i dorëzoj armat." Po. Dhe aktualisht askush nuk e ka idenë se sa është numri i luftarëve të Hamasit. Hamasi mund të deklarojë që mua gjatë kësaj lufte nga 30.000 që kanë pasur, më janë vrarë 20, kanë mbetur 10. Dhe i dorëzon 10.000 kallash. 20.000 të tjerë u bashkangjiten këtyre organizatave të tjera, të cilat nuk pranojnë dhe nuk ka qenë pjesë e marrëveshjes. Pra, këtu nuk kemi asnjë zgjidhje. Pra, zgjidhja këtu është politike nesër dhe e gjitha pse është fasad dhe Arabia Saudite në atë po thotë nuk ka rrezik të funksionojë kjo për arsye se ti e bëre këtë. Në këtë moment që e bëre këtë, kjo mund të përdoret vetëm si fitore politike që ta përdori Netanyahu brenda në Izrael, thotë, unë e arrita qëllimit Hamasin e çarmatosa dhe Hamasin e zhbëra. Po në realitet ti ata që luftuan aty, që ishin rreth Hamasit, ju bashkangjitën këtyre organizatave të tjera të cilat do të vazhdojnë të luftojnë. Pra nuk ka rëndësi emri. Po e qartë. Rrënja e problemit mbetet dhe do të vazhdojë lufta. Prandaj këtë po përmend edhe këto thotë edhe Arabia Saudite, pra ata po merren me rrënjën dhe e kanë kuptuar këtë problem. Pra nuk ka ndryshim se ti heq një emër. Aksi sunit thotë Israel Hayumi. Po pikërisht. Po, ai të bën përshtypje thash, prandaj solla edhe Hakan Fidani, kjo është prandaj nuk ka mundësi që kjo të eci. Ndërkohë, Dritan, nëse kalojmë pak jemi sërish tek lindja e mesme, po jemi në takimin midis Ahmet Sharës edhe Putin. Pra, Ahmet Shara ka bërë një vizitë zyrtare në Moskë, është shpritur aty nga vetë presidenti rus. Si e vlerëson këtë takim nga pikpamja gjeopolitike, çfarë do të prodhojë? Mos harrojmë domethënë se çfarë ka ndodhur më parë midis Ahmet Sharës edhe Rusisë. Shikoj, midis Ahmet Sharës dhe Rusisë nuk ka ndodhur në një gjë e veçantë. Pra ka ndodhur Rusia ka pasur aleancë me Sirinë. Nuk ka pasur aleancë me individ, se ky është edhe problemi që neve shpeshherë i reduktojmë marrëdhëniet diplomatike dhe marrëdhëniet politike të shteteve në marrëdhënie individësh. Po. Rusia ka 80 vjet që ka marrëdhënie me Sirinë dhe prej vitit 1993 ata kanë edhe një komision, kanë ngritur një komision të përbashkët bashkëpunimi, pra është një komision i përbashkët bashkëpunimit, të cilit ka pushuar së funksionuari para 2 viteve dhe në këtë bisedën që këta patën së bashku, Ahmet Shara ishte ai i cili propozoi që ta riaktivizojmë sërish komisionin e vitit 1993. Pra është një komision që ka të bëjë mbulon gjitha çështjet ushtarake, diplomatike, politike, ekonomike midis dy vendeve. Me ekspertë të caktuar të vendeve të cilët merren me këtë punë. Dhe normalisht që kjo është një lëvizje strategjike e Sirisë, përveç diplomatike, po është në nivelin strategjik. Në nivelin strategjik për arsye se Sirisi duhen partner të fuqishëm që ta ndihmojë në ringritjen e kapaciteteve të saj ekonomike dhe ushtarake në Siri, por që të mos rrezikojë të ketë probleme me aleatë të tjerë, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës ose Bashkimi Evropian, por kryesisht me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Sirinë. Në rast se ata do të lidheshin vetëm me Turqinë, kjo do të krijonte probleme midis Izraelit dhe do të shkaktonte probleme të tjera dhe nuk ka kapacitete sot Siria të bëjë luftë me Izraelin dhe Izraeli do mund të merrte gjysmën e Sirisë. Pra ta pushtonte të gjitha. Për të eliminuar këtë pushtim dhe për të eliminuar këtë përballje ata kanë parë që zgjidhja më e mirë është rusët. Pse? Sepse në rast se hynë rusët, aty me hyrjen e rusëve, izraelitët janë të kënaqur sepse kur hynë rusët dhe do marrin në dorë ringritjen biles një nga bisedat ishte i kërkuan ringritjen e ushtrisë siriane. Po. Çudia është që menjëherë pas telefonatës Netanyahu dhe ne kemi diskutuar këtë disa herë, më parë që kemi thënë që Siria ka më shumë leverdi që ketë Rusin aty se sa edhe Izraeli. Absolutisht edhe Izraeli dhe marrja në dorë e forcave të armatosura të Sirisë, pra ringritja e tyre nga e para, nga ana e Rusisë, lëm një anë Turqinë dhe në këtë moment bllokon interesat gjeopolitike dhe shoviniste dhe hegemoniste të Izraelit karshi Sirisë. E dyta, këtu kemi edhe një problem tjetër. Pra, nëse hyn Rusia... Absolutisht, sepse këta çka kanë kërkuar në deklaratën e Lavrovit të bërë para mbrëm, thoshte që bazat ushtarake që janë në Siri, pra 2 bazat ushtarake në Tartus dhe Khmeim, do të qëndrojnë, dhe jo vetëm që do të qëndrojnë, por ato do të zgjerojnë edhe aktivitetin e tyre.
Dhe në zgjerimin e aktivitetit të tyre kemi deklaratën zyrtare të Ahmed Asharës pas largimit nga Rusia që thotë që i kërkuam Rusisë që forcat ruse të mos mbeten vetëm brenda territorit të bazave të tyre, por të marrin nën kontroll edhe gjithë territorin e Suedas, pra territori që është banuar me druz, po. Dhe ta marri policia ushtarake ruse monitorimin dhe kontrollin e këtij territori, dhe kjo do të bënte tërheqjen e forcave izraelite dhe nuk do të hynin me izraelitët. Pra e kuptoni pra mënyra strategjike që ta kanë menduar, dhe kjo është në kushtet që Siria është e nevojshme. Po ta bëjnë amerikanët, nuk i menaxhon dot Ahmed Shara të gjitha grupet ekstremiste që ka brenda ushtrisë vet, dhe mund të ketë nga ata që quhen ujë të vetmuar ose grupet të vetmuara që mund të vrasin 1-2 ushtarë amerikanë dhe sërish t'i krijojnë probleme pushtetit të tij edhe Sirisë. Dhe për këtë arsye ka zgjedhur rusët. Dhe jo vetëm kjo, por një diçka tjetër që ishte interesante ishte se Ahmed Shara tha i kërkuam Rusisë që të marrë përsipër edhe sektorin e energjisë dhe të naftës në Siri dhe të gjitha ato pikat nga nxirret naftë që janë pika që aktualisht janë në kontrollin e ushtrisë amerikane. Dondi të kalojnë në menaxhimin e rusëve. Po. Dhe kjo i leverdis edhe amerikanëve edhe sirianëve. Por i lë turqit jashtë. Si leverdis turqëve, këtë po them. Pra po turqit nuk kanë më kapacitet, nuk kanë më zë në këtë mes, sepse kapacitete ekonomike që të përballen me këtë gjë nuk kanë. Nuk kanë fuqi që ta përballojnë gjithë ringritjen e Sirisë. Ata do të përfitojnë nga një marrëveshje tregtare që kanë me Sirinë dhe nga tregtia e lirë që bëjnë me Sirinë, kjo tregtia normale që i ka dhënë një frymarrje edhe Turqisë. Ka ulëshmet, por problemi i kësaj është që amerikanët kanë më shumë interes të futen rusët sesa të futen turqit. Pse? Sepse për kundërshtimin e turqëve nuk janë vetëm sirianët. Është ai bloku sunit që përmende Aksi sunit. Aksi sunit. Ai aksi sunit kryesohet nga Arabia Saudite dhe sauditët dhe Emiratet e Bashkuara, të cilët kryesojnë aksin sunit, nuk kanë interes që të hyjë Turqia në Siri, sepse hyrja e Turqisë në Siri do të thënë që aksi sunit të kalojë në duart e Turqisë. Ndërkohë që leadershipin e kësaj ka Arabia Saudite, prandaj me futjen e rusëve këtu mbetet aksi sunit, leadershipi i aksit sunit mbetet i pacënuar. Prandaj futja e rusëve është interes i Arabisë Saudite. Arabia Saudite ndikon me para te Trumpi, pra e blen këtë lobim te Trumpi dhe Trumpit intereson që të futen rusët aty duke liruar forcat amerikane të cilat janë duke ruajtur këto pika dhe të rriqen pavarësisht tashmë kanë çuar disa forca ekstra, forcat amerikane para 2 ditësh kanë çuar në Hasake disa forca, në Homs disa forca. Por ka qenë forca, besoj që janë forca për të ndryshuar forcat e tjera që ndodhen atje, pra sepse bën ndrime të forcave her pas here. Çelësat e Sirisë po i shkogan Rusisë tani dritan se para disa kohësh Trump tha ja dash këtij burri që e quajti Erdogan. Po, unë mendoj që të gjitha palët këtu me përjashtim të turqëve janë të interesuar që Rusia ti mbajë këto çelësat e Sirisë, për arsye se mund të është vetëm e cila mund të mbajë aktualisht stabilitetin, sepse është në aspektin larg palëve jo në konflikt. Pra edhe ai konflikti që thatë me Ahmed Asharën nuk ka pasur konflikt me Ahmed Asharën. Personalisht, pra ka qenë në mbrojtje, ka qenë në një marrëveshje me qeverinë e atëhershme siriane dhe luftonte grupet. Edhe sot është marrëveshje e njëjtë në rast se nesër do dalin sërish grupe për të luftuar. Mbështetja ekonomike dhe ushtarake që ku morën vesh për t'i dhënë Sirisë do të thotë që nesër në rast se do dalin këto një pjesë e grupeve radikale do ta kundërshtojnë Ahmed Asharën, Ahmed Asharë do të luftojë ata së bashku me Rusinë prapë. Pra Rusia është duke bërë thjesht diplomaci, pragmatiste. Prandaj thash, ata e shohin në marrëdhënie me shtetin, nuk e shohin në marrëdhënie me individin. Dhe është interesant sepse nuk e shohin. Pra ju do shihni që Ahmed Ashara ishte në Moskë, po në Moskë është edhe Bashar al-Assadi. Pra i ka dhënë dhe Ahmed Ashara fati Bashar al-Assadit. Po dhe ministri i jashtëmi i Sirisë deklaroi sa ishte në Moskë që do të na duhet të ulemi edhe me ata që qeverisën dikur që të ulim tensionet në Siri. Sepse kanë kuptuar që ti do të nuk mos u çudisin ndonjë ditë kur të shihni ndonjë takim sërish midis Ahmed Asharës dhe Bashar al-Assadit për të ulur tensionet në Siri. Putinin e shikojmë Siri drejtan, e shikojmë në Afganistan, po në raport me Iranin, nëse kjo marrëveshje le të themi implementohet, çfarë ndodh me midis Iranit edhe Sirisë? Nuk ndodh asgjë midis Iranit dhe Sirisë, Irani dhe Siria nuk kanë tashmë nuk janë atë
frekuencë ku ishin bashkë me Bashar al-Assadin, ka ndryshuar frekuenca, nuk është se janë edhe armiq, për këtë arsye sirianët, pra pavarësisht shtyrjes që po i bëjnë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli Sirisë së sotme, Ahmet al-Shara po zgjedh që të mos i kundërshtojë ata publikisht, por në terren të mos marrë hapa kundër Iranit jashtë territorit të Sirisë. Pra brenda territorit të Sirisë, në atë që ai ka mundësi ta kontrollojë, ai ka penguar vëmendarinë e forcave siriane, e forcave iraniane dhe të Iranit në këtë territor. Jashtë kësaj ai nuk pranon të angazhohet dhe nuk angazhohet, dhe futja e Rusisë në këtë aspekt, në ndihmën e kontrollit të territorit, menaxhimit të energjisë dhe gjithçka tjetër, e lë jashtë iranianët. Edhe iranianët dhe turqit. Absolutisht. Dhe kjo, le të themi, normalizon edhe atë kufirin midis Izraelit, aty zonën e Suedës ku janë drusët. Siria tashmë nuk ka kapacitetet të bëjë luftë, një luftë që t'i përballet një Izraeli, sidomos tash pas kësaj tërheqjes forcave Izraeli mund të angazhojë gjitha kapacitetet e ushtarake në Siri dhe ta plugoj Sirinë, se i ka kapacitetet ta shkatarojë si punë e Gazës, sepse s'ka as kapacitet e mbrojtje. Për këtë arsye sirianët sot janë zgjedhur të luajnë në mënyrë taktike dhe të zgjuar me anë të Rusisë. Pra, futja e Rusisë a do të rriqet Izraeli nga ai mali Hermon që kemi diskutuar? Jo, Izraeli nuk do të rriqet nga mali Hermon, Izraeli do vazhdojë të qëndrojë nga mali Hermon, edhe në lartësitë Golan, për arsye se këto Trumpi ja ka njoftur Izraelin dhe ata nuk do të rriqen, por ama nuk do të zbresin poshtë asaj, domethënë gjithë territoret e tjera që kontrollohen në rast se rusët do të pranojnë, për arsye rusët akoma s'kan thyer përgjigje, pra do ta pranojnë ofertën për menaxhim të territorit. Në rast se ata pranojnë ofertën, që mendoj se do ta pranojnë këtë ofertë, duke u nisur nga deklarata e Lavrovit që thotë që bazat ushtarake nuk do të jenë vetëm baza, pra do të shtojnë edhe aktivitete të tjera, mendoj që nuk do të shohim trupa izraelite në territorin sirian të banuar nga druzët, por do të mbetet në kontrollin e rusëve, cilët do garantojnë që palët mos kenë përplasje ose dalje në rrugë. Pra do të mbajmë një lloj paqe në Siri. Sirianëve aktualisht u intereson një lloj paqe që të ringrihen dhe të marrin veten. Dhe besoj që kjo është zgjidhja më e mirë që ka bërë, pra. Po shkojmë drejt një stabiliteti, po thuan, nëse stabilizohet Siria në rastin konkret me këtë formë. Nëse stabilizohet Siria dhe në rast se marrëveshja me SDF-in, pra marrëveshja me kurdët e Sirisë qëndron, kanë bërë një marrëveshje që kurdët e Sirisë tashmë e njohin ushtrinë siriane, të gjitha forcat e tyre do të jenë pjesë e ushtrisë siriane, por nuk do të shpërbëhen, do të mbesin në ato organizime që janë, ato njësi që janë, dhe ato njësi nuk do të kenë më SDF, po do të quhen si ushtria siriane. Dhe territoret e kontrolluara prej tyre do të vazhdojnë kontrollohen prej tyre, nuk do të ketë forca të tjera shtesë, por do të mbeten nën kontrollin e ushtrisë siriane. Ama problemi është i tillë që nën kontrollin e këtyre ndodhen të gjitha këto bazat e naftës dhe të gazit, ku aktualisht mbahen nga amerikanët, dhe futja e rusëve në to i jep një kontroll më të madh Sirisë, kësaj Sirisë së re në këtë territorin e kurdëve. Po, qartë. Sepse rusët nuk janë aleat me kurdët. Aleat me kurdët janë amerikanët dhe turqit. Turqit janë kundërshtar. Dhe futja e rusëve në këtë pikë, çfarë bën? I kënaq edhe turqit. Prandaj them Ahmet al-Shara është duke lozur që t'i kënaqë të gjitha palët dhe të qetësojë Sirinë. Amerikanët nuk kanë më rrezik të trupave të tyre dhe ja dorëzojnë këto pikat e naftës së rusëve, të cilët do të vazhdojnë të punojnë, të përpunojnë dhe të ndajnë fitimin me amerikanët edhe me Sirinë. Po, fitimi do ndahet, kjo asnjë bëhet llaf për çështjen e fitimit. Dhe futja e rusëve në aspekte territoret kurde i jep një frymarrje Turqisë, sepse e di që rusët nuk kanë aleancë me kurdët, e kishin amerikanët me kurdët. Po, Turqia është më... Të gjithë dalin nga pak të kënaqur, të gjithë dalin nga pak të përfituar, edhe Siria qetësohet. Dritan, një pyetje të fundit, dhe kjo është për ta mbyllur çështjen e lindjes mesme. Izraeli po vazhdon bombardimet në Liban. Çka është pjesë sepse vazhdon ta bëj këtë prej disa javësh në fakt. Nuk është se është ndalur. Pra vazhdon që të mbetet Hezbollahu problem. Bombardimet e fundit nuk kanë bënë me Hezbollahun, bombardimet e fundit janë bërë mbi objektiva civil dhe kryesisht edhe mbi objektiva të ushtrisë libaneze, për arsye se para 4 ditësh Izraeli nëpërmjet ndërmjetësve të huaj ka kërkuar një takim direkt të presidentit libanez me kryeministrin Netanyahu, takimi i cili është refuzuar nga presidenca libaneze, edhe në këtë mënyrë izraelitët po vazhdojnë presionin dhe që të ketë një takim dhe me shpresën që në këto presione të vazhdueshme, në këto
goditje të vazhdueshme të ketë një kundërpërgjigje qoftë nga ushtria libaneze, qoftë nga Hezbollahu dhe ata ta përdorin si justifikim për të rryer sërish me forca, pavarësisht se e kanë thyer mbi 4600 herë. Po, që kemi diskutuar. Dritan, kalojmë pak se pas le të themi këtij armëpushimit arritur midis Hamasit dhe Izraelit, sikur janë intensifikuar përpjekjet për të pasur, të paktën administrata Trump, për të pasur le të themi një armëpushim edhe midis Ukrainës edhe Rusisë. Ka padur një telefonat të Trump me Putin, ishte e pa planifikuar, duhet të thonë që kanë qenë të paktën me shletëzuam, ka qenë Putin që e ka marrë në telefon Donald Trump,